betejën publike, jo juridike. Juridike është në gjykatë. Në betejën politike publike mes Lapajt dhe Shabanit, Lapajt dhe Shehajt, i humbur i madh ka qenë Adriatik Lapaj. Po. Unë ja kam thënë edhe publikisht, ja kam thënë pas zgjedhjeve edhe personalisht, që nga ana e strategjisë komunikimit është gaf që ai që është përballë teje, mos qoftë kundërshtar, nuk e ke aleat në kuptimin që ti je në një listë, nuk duhet që të diktoj ty agjendën. Pra ti ke një mesazh politik për thënë, Shqipëria bëhet. Në qoftë se ti bie në batakun që të provokon dikush dhe ti lë agjendën tënde, lë mesazhin tënd politik dhe vrapon duke sqaruar atë që thot hedh një buf për ty, kjo është gaf në kuptimin e taktikës komunikimit. Kjo është e para, pra në kuptimin politik, ai debat u fitua nga Agron Shehaj, sepse shqiptarët, duke qenë se jetojmë në një kontekst toksik, thonë këtu gjërat zgjidhen me mik. Në momentin që unë kam një hall, gjë e parë që bën një shqiptar i zakonshëm është që pyet një herë komshiun, njeh njëri filan vend? Është kështu apo jo? Po, se mund të pjesa dërmuese, nuk po them 100%. Jo, pra nuk shkon te institucioni, por pyet një herë dikë, njeh njëri te institucioni? Tani kur i thua pastaj që kryetari i gjykatës është vjerri i avokatit, edhe nëse Adriatiku nuk ka bërë ndonjëherë predispozuar, besoj që nuk ka bërë asnjë shkelje ligji me vjerrin e tij, bla bla bla. Njeriu i zakonshëm thotë, prit, se këtu janë duke bërë matrapazllëqe me lloje soj. S'do e bë ka ai me vjerrin, pra e ket humbur si debat, si perceptim. Lëre. Këtu ka qenë gabimi që ka bërë ai. Dhe mbi këtë që ka ndodhur, zoti Lapaj e ka kuptuar që ka marrë një kosto shumë të madhe politike. Tani e lëm pas këtë dhe vim në ta projektojmë pak të ardhmen që janë zgjedhjet e 2027-s, zgjedhjet lokale. Jo, po kemi zgjedhjet tani, nëse ne themi 2027 apo janë 4 bashki tani. Po, janë 4, por gjithsesi mund mos jetë Tirana, se unë e kam më shumë te Tirana, se këta, por mesazhin ta mund ta japin kudo. Mesazhin e bashkimit, mund ta japin çdo lloj bashkie. Dhe unë për te analizës time dhe për te bindjes time a do bashkohen ndonjëherë këta apo jo, që do ta them dhe këtë, por unë do i referohem asaj që ka thënë Lapaj të premtën e shkuar tek emisioni Zonë e Lirë tek Çani, ku unë isha në një panel, në një debat. Dhe kur u pyet pikërisht për këtë çështje, ai tha që në momentin që kam një lloj kërkesë ndjese ose tërheqje nga ana e Shehajt, unë jam gati që ta rishikoj pozicionin dhe vazhdimsinë e bashkëpunimit. Pra, Lapaj thotë, nëse Shehaj thotë i kërkoj ndjes Lapajt për ato akuzat se nuk jam i qartë as unë apo ka bërë apo s'ka bërë gjë, po e tepruam pak fushat, Lapaj thotë që jam gati që me Shehajn të ulem dhe të rishohim nëse mund të bashkëpunojmë. Por, duke parë qasjet, karakteret, sjelljet, mesazhet politike të dy palëve, këtu ka i problem. Sepse nëse Shehaj del dhe bën atë kërkesën e ndjesës që i kërkon Lapaj, praktikisht Shehaj shumëzohet me 0 për vete. Nëse vërtet. Se ai gjithë fushatën e ngriti duke thënë që sulmonte Ramën, sulmonte pak Berishën ose as pak, që është e vërteta, dhe kur erdhi puna te këto që kishin njëjtën target group si vot, e sulmoi këtë duke thënë që ti nuk ke moral. Tani ajo e Adriatikut mua më duket më shumë si ku di unë, si me jalon topin te gjysmë fusha ati tjetrit se Flugert, nëse vendimi i gjykatës flet pro Shehajt, është kjo një goditje, po e marrim si jo është fatale për Lapajn? Po, më falë, nëse sepse kjo është një thik me dy presa, kjo o e ngre Adriatik Lapajn e çon ka një problem në top list, ose kjo e godet dhe e zbret. Kjo ka një problem, nëse sepse është në SPAK me sa. Po është në SPAK, sepse ai tillë zyrtar ka qenë, po është për shpifje. Kupton? Pra, nëse nesër gjykata do vendos që
nuk ka shpifur Agron Shehaj, nuk mund të themi që Adriatik Lapa i ka kryer ato që ka thënë Agron Shehaj. Por gjykata kur të argumentojë dhe të arsyetojë do thotë që kanë qenë debat publik, ka qenë deklaratë politike, një kryetari partie që ka hedhur thjesht dyshime, por bla bla bla, por nuk mund të kategorizohet si shpifje. E kupton? Pra në këtë kuptim ne nuk do e marrim vesh dot kurrë vërtetën. Edhe nëse pastaj del që nuk është shpifje, Dhe duhet përballen me ligjin. atëherë ne do të themi që duhet shkoj ky, po jo pra, as kështu nuk ndodh. As shumë nuk ndodh. Se ai thotë që nuk është shpifje, sepse kanë qenë deklaratat një kryetar partie në kuadër fushatës. Kështu argumenton gjyqtari, më ka kokën e vet, çfarë ti bësh aty? Nëse ai thotë gjyqtari që me letrën që ne kemi, ky nuk ka shpifur sepse këtu ka dyshime të arsyeshme që Lapa i ka kryer këtë vepër penale, atëherë Spaku hapi dosje tjetër për Lapajn. Nëse rezulton që Lapaj dhe është ndihmuar nga krimi dhe ka bërë allizhverishe me Vjerrin, aty pastaj karriera politike e Lapajt merr fund pa diskutim sepse fabula e tij është ngritur, por nuk besoj se do shkojmë në këtë premisë. Jo. Kam premisa që Ktu unë them që kjo çështje juridike do varroset aty, del sikur shpifi apo nuk del sikur shpifi, kjo nuk tregon që ka bërë allizhverishe Lapaj apo jo. Këtë duhet t'ju shpjegojmë njerëzve. Sido që të ketë përfundimi, vendimi i gjykatës nuk do thotë që nuk ka shpifur sepse ky ka bërë këtë, edhe vendimi nuk do thotë që ka shpifur se ky nuk ka bërë asgjë. Gjykata nuk e di çfarë ka bërë. Ai thotë në kontekstin që ka qenë situata, mund të konsiderohet ose jo shpifje. Është një muhabet kot që po të ishte i zgjuar Lapaj do e mbyllte kështu. Doli akuzoje zotria, Lapaj nesër thoshte që rruga e vetme që duhet mësohemi të sillemi është rruga institucionale. Unë po e çoj po e padis për shpifje, nuk kam asnjë koment, flet gjykata, u di të them që vetëm që të gjitha janë shpifje për sa kohë, unë po e padis për shpifje. Dhe duhet ta mbyllte aty këtë debat. Edhe një pyetje të fundit Flogert, duke qenë se jemi sezon turistik, Ivanka Trump, Kushner tashmë do të investojnë në Sazan.